kalove? Hello, my sugar daddy, how are you? Ah, ktheu te unë se të dua akoma. Ah. Alo, si kalove? Yes, ua, sa më shkon, o zot, sa më shkon. Sa më shkon. Alo? Hello, darling, how are you? Hello, Sheikh. Yes, I'm your wife. Yes. I'm free tonight, yes. Yes, my love. Yeah, no, I want Cartier, no Rolex. Cartier. Rolex I buy today. Okay? Pa shpirt. Zemër, ma ke ble sot Rolexin. O, Klajdi, o, tong shakajn. Hajde shpirt se më duhen lek, hajde, hajde, hajde zemër. Hajde se vetëm unë ke shoqe, hajde se i ke gjujt asaj kurvës 1000 pikë, kurva tha mirë kam bo Klajdit. Për kokën kalamajve. Unë thash, ame se gjynaf, thash, debili. Gjuj shpejt në gjutë molle. Hajde. Hajde, lujna sonde. Najne, na, na, na. Luje, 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 luje. Kam ble orë 25, 25.000 euro. Se po thoj 25 euro. 25.000 euro orë kam ble. Keni nati ju plasni nga i nati. Ma ka ble sheiku ime. Ma ka ble dhe këta coverin këtu. Vetëm coverin bë 100 e ca euro. Çak, guzel, çak, guzel, çak, guzel. Ramo, do vish Ramo? Po, po, po të shifsha ro, po, na, hajde, shife më të shifsha plakën bë. Qa është kjo, oj kare, oj kare? Oj kare, o të shifsha rop. O të shifsha rop, mund pjesë, sa është Rolex kjo, të shifsha rop. Oj pidh motre. Oj pidh motre, qa është kjo me pidhi robe tu, qa është? Qa është o të shifsha rop? Të shifsha plakën bëth. Do visha Ramo? Fake është motra jote, fake. Pidhi robet juj, fake, në Dubai. Shkardhatët e mutit. Vetëm vrer. Vrer kanë nga goja kurvat. Çak, guzel, çak, guzel, çak, guzel, çak, guzel. Ma ka ble sugar daddy, ma ka ble, kam gjeti dashnor 7 vjeçar. 7 vjeçar. Çak, guzel. Nuk mund ta hap, nuk mund ta hap, nuk mund ta hap, nuk keni mër bëth me pa orën time, ju. Nuk keni bëth me pa orën time. Pse të shihni ju orën time? Po pse mër vlla? Keni ju kështu? S'keni, nuk keni. Ramo, do vish Ramo se mu ka ngref. Vetëm kutin kam, vetëm kutin kam. Vetëm kutin kam. Shpirti vetëm klufin bë 100 euro. Klufi telefonit. Ah, sa e lumtur jam, jam pa lek, më s'ka gjë. Kam ble 25.000 euro orë. Ishe me ofertë se bonte 30.000 euro, unë e bleva 25.000 euro me ulje. Jam shumë e lumtur, është Rolex. Rolex për fshatarët, për gjuhë fshatarshe, Rolexi, ke dora. Për gjuhë katunarshe. Rama do vish, a? Gabe? Hine, bele! Ja, po shfami jevgut. Sugar Daddy! Do jevgut. Suata Yassi. Buongiorno. Buongiorno, come stai? Pape! A kurve, ku jemi? Pape! Qa është ajo? Zel! Çak! Di. Zel! Ape! Ape derën! Ape! Kurve Ape! muti. Qa është ajo? Qa është ajo? Ah, kjo është pasuria ime, investimi ime. Hape doj, hape. Po hape pre hape. Po hape, he, ma qëj lajpi. Keni bëth me pauze, mas keni bëth. Qa është ajo? Di se sava, di pa, di pa. Ua. Jeni bë? Jeni bë? Se kjo pa di. Jeni bë? Që, S'keni bë? S'keni bë? që. Qa thua, S'keni bre? bë? S'keni bë? Ma pa. Cili rap që dhorën? Kush ta dha dhorën, moj? Kush ta ka dhënë? Muzel. Kam gjetë një plak. Ha? Kam gjetë një plak. Qa është ajo? Margjeli Planç, Po, qa është? Ha? Shoj si? tablet. Qa lloj ke 25.000 bëj këto euro. ata? Sa bën? 25.000 euro. Qa ore? Po të keqi. Kush ta ble orën? Ma bleu një plak 70 vjeçar që njoha sot. Nuk të më vrap të pika mua, na, të më hej kanceri mua. Salam mama Giza. Salam Të aleikum. më hej kanceri mua. Salam aleikum. 20... Ja, ja, ha, dhe pak. Ku e ke orën, Florin? Të lule. 4 lule grupi, 4 lule, 4 Po shaka njerëz është imitim, është imitim o kara, o kara, është, o kara, është imitim, o kara, o kara me zile. O kara me zile. Është imitim o zemra ime. Qa s'kam blerë sot gjithë gjëra falso. Jam knaq. As 50 euro s'bëm. Po mos më çani bythën. Kam lekë 25.000 euro me ble orë. Po kam bythën e zemra. 50 euro dhe me ulje. Tre lule grupi. Qa kjo tremë ti u kujto se ble 25 euro. Po ju e dini që unë me zi harxoj 5 euro. Ah, ka një lule një ramë, po zë. Qyri me edhe se mos i bëni qepi kurvës, për zë, mos i bëni qepi kurvës. Ka gjëren, si ka që të kem kutinë, e kam gjëre, duket sikur është origjinal, nuk ka problem. Nuk ka edhe çantën e kam. Do ta ruaj dhe çantën. Edhe çantën çdo gjë imitim 100% natural. Po, bë, e di, e di, Jo, e di, më e di. Po bona si Sami Dubai kur i bleu atë Richard Millin Gucci-t. Se ja bleu falso. E, nuk me lojti më i thua nuk me lojti, harroj. Dite, Gucci, Gucci. Thua ta, Po zemër ma vonë se s'kam lek tani zemër. S'kam lek tani. e, gjyni paramo. Gjyni Peramo, Gjyni Peramo. Thua ta, Suada. Ha më, ha më, ku mbete? Të ble në orën? Të ble ora? Flori? Kush të ble ora? Veta. Sa? 2000 euro ora? Qa thua? 5000, 5000. Qa thua? Ëna, hajde, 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 ecim se më shka njerëz. Është imitim, imitim. Qa e pusho? Qa? Qa? Po që ha, më jeri kaq vetë ashtu, bëni tap tap unë. Gjithë pas, A gjithë lumtura, pas, po ta. gjithë pas. Më lumtur. Pëlqen shumë, është shumë, Po dhe, shumë cute. Shumë cute. Po e bleva. Mos e ini ramë, trull cofi familje ime. Sa Hajde, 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 hajde. Melo, yes, Po, po, Violeta ka bole kurva? Yes, more, yes, more, yes, more. Kur? Hamu. Pas e kam kuti, se s'du ta prish. Like e share. Ta ruaj mirë. Yes, yes. Jepi e qëra, mos e ini Po ka ramë. bo dhe mërë me mu, s'kena los natën. Po dhe me mu, nuk e di sa, hajde, hajde. Nostër më. Ku të gjuar ti më, ashtu Rolex. Yes, për This is my Rolex njerëz. Kishe edhe me gura me gjëra, po thash ta marrë çik thjesht. Është mizor, nuk e di, medium. Jo, jo, njeri jo, njeri nuk e ka kështu zemra, ke shumë gabim. Mira, so, so dhe të min. Ku qanë? Radive kja butite, butitoja. Në regu, me nga këmama ka të gjartave. Faleminderit. 50 euro. 50 euro, ja vlen, 50 euro. Ja vlen për 50 euro. Ja. Akma e si që si që Ka shumë orë, shkoj. E, a të pëlqe ky djali? Qimë në ka të. O sota. 50 euro ja vlen, Lale. O sota. Ta së vjen e... O sota. Ta Sota. të bëjnë e foto. Të pëlqe ky djali këtu? Lage me shampanjë. Lage me shampanjë. Lage me shampanjë. A të pëlqe ky djali? Po. jo. Orën tani. Όχι, δεν παράμε. Të pëlqe ky djali o sota. Bukur, a? Me kuti, me çdo gjë, që ja rob. O ku klopi. Maj ti këtu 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 të pëlqe ky djali. Ne? A të pëlqen? Po sota. Boll, sa çuni jem, boll, boll, gamor. Të pëlqe ky djali ky Boll, djali gamar, këtu. boll. Hë? Hajde ecim, katër lule, katër lule, katër lule, katër lule. Katër lule. Katër lule, hecim, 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 hecim. Katër lule, katër lule. O gjigant, aman, me të lule. Arman. Tre lule, tre lule, tre lule. A se i keni xhelozi o tani e di unë. Është pas 50 euro kam marrë. Lela, më la thani bëdhën. Dy lule, dy lule, dy lule. E fa, se s'kena bëdh me be, keni bëdh jo. Se keni bëdh jo. Alessio, edhe i lule, edhe i lule, edhe i lule, edhe i lule, edhe i lule. O grupi, Edhe i lule, edhe i lule, edhe i lule, edhe i lule, edhe i lule. O po po. Edhe i lule, edhe i lule. Nuk Ja, e di. ja, ja. E, e di kush të gjua ti? Sa jo. Kush do që? O pa, ka, ka besuar të Sa tha. bën 22.000 euro, sa po kjo ora? Ha? Jo, sa po kjo dia sa bën? Her dysh, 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 her dysh. Okej. Faleminderit, faleminderit. Her dysh, her dysh, hajde, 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 gjuni çat keni, çat keni, çat keni. Gjuni sa her dysh.